Mirdita Erida dhe mirë se erdhe në intervistën tonë. Në fakt ne të kemi përzgjedhur dhe kemi kënaqësinë që të kemi mes nesh fal përvojave të shumta që ke patur. Ke qenë studente doktorature në Holland dhe më pas për rreth 14 vite ke punuar në mënyrë të vazhdueshme dhe ke udhëtuar në Kinë her pas here duke mbajtur marrëdhëniet Shqipëri-Kinë për arsye biznesi dhe së fundmi ke zgjedhur të kesh një përvojë pune po edhe të mësuari në Amerikë. Për këtë të fundit, për përvojën në SBA, çfarë të shtyu që në një moshë profesionale të rritur edhe me përvoja kaq shumë ndërkombëtare në Europë dhe në lindje, të zgjidhje pikërisht Shtetet e Bashkuara? Faleminderit, në radhë parë që më keni zgjedhur një nga ato pak vajza në pjesën e serialeve tuaja dhe gjithashtu shumë inkurajuese fakti që ju keni zgjedhur pikërisht të temë për vajzat që kanë patur një eksperiencë jashtë dhe janë kthyer. Faleminderit për hapësirën që po më lejoni. Arsye pse unë zgjodha Amerikën ishte për arsye sepse në mënyrë për shumë vite unë, siç edhe juve e shpjeguat, kam qenë luftëtare e këtyre eksperiencave në zonën e Azisë dhe për mua ishte kjo kurreshtja profesionale, do isha po aq zonja, saç kam qenë në këto vite në Azi dhe në pjesën Go West, pra në Amerikë. Dhe kjo kurreshtje më bëri të zgjidhja një mënyrë të tillë që të shkoja në Universitetin e Arizonës dhe edhe kur shkova në Universitetin e Arizonës zgjodha pikërisht një departament i cili ishte shumë afër bizneseve, ishte Departamenti i Inovacionit, që quhet Qendra e Inovacionit në Universitetin e Arizonës, dhe kjo eksperiencë më bëri të kuptoja atë, ose të paktën të arrija qëllimin kryesor për të cilin vajta, të isha sa më afër dhe bizneseve. Go West, tashmë që unë e preka Amerikën, mund të them që është vërtet në pjesë e filmave. Pra filmat amerikanë janë vërtet ato që themi prallat, sepse realiteti nuk është aq ngjashëm sa me filmat. Realisht, kur kontakti im me Amerikën më lejoi të kuptoja, gjithmonë do flas nga ana profesionale, ose kur edhe doja të sqaroj një moment të vogël, mund të hapja klapa. Kur flasim për Amerikë, nuk mund ta identifikoj vetëm me Arizonën. Doja edhe këtë ta shpjegoja pak, sepse Amerika është e përbërur prej shumë shtetesh, të cilat kanë qoftë legjislacionin, qoftë edhe karakterin e tyre në mënyrën e të jetuarit, ashtu edhe të punuarit. Dhe si e tillë mund do marr pak kompetencë të flas për Arizonën, për aq muaj sa unë ndonja një vit pothuajse akademik që ndonja në Universitetin e Arizonës dhe kur të flas nuk dua përfaqësoj gjithë Amerikën. E vërteta është që ëndra amerikane në rastin konkret në Amerikë ishte që unë kuptova një gjë. Gjithmonë themi që është meritokracia, është një vend që është meritokracia e dukshme. Nuk është se shumë larg, por megjithatë është pak një sistem shumë i kombinuar me networkun. Kjo ishte pika e parë që unë kuptova dhe për mua doja shumë që ta theksoja. Sado që juve mund të keni një zhvillim akademik apo profesional, pa networkun e dur, e cili duhet të ushqyhet në mënyrë të vazhdueshme, nuk mund të eci përpara. Dhe si kur u ktheve në Shqipëri, si e aplikove ose e riaplikove këtë parimin e networkut, ti edhe themeluesja e We Women, një rrjet për mbështetjen e grave, ke arritur të mbash lidhje me kontakte në Amerikë apo të japësh një kontribut në pjesën e rrjetit apo dhe si arkitekte kur je kthyer në Shqipëri? Në Amerikë është shumë e aplikueshme, qoftë në akademi, qoftë edhe në pjesën e punës, pikërisht ky është këmbimi ose mund të themi debati i mendimeve, i mendimit analitik dhe sidomos i bazuar me fakte, të cilat në fund të ditës secili për neve ishte përgjegjës për atë çfarë thoshim dhe atë çfarë mbronin. Kjo më dha mua, është çfarë mora me vete nga pas, kjo më dha mua të kisha atë vetbesim që përveç se të kisha më guximin për të argumentuar mendimin tim, por të kisha edhe guximin për të dalë, mund të themi, përpara me shumë vetbesim. Dhe këtë gjë unë e demonstrova edhe te pjesa e We Women, e cila ka qenë edhe përpara se të shkojë në Amerikë, por tashmë akoma edhe më fort. Prandaj mendoj që kjo është një nga mesazhet që unë mundohem, ose kjo energji që mundohem ta shpjegoj ose ta shpëdaj me vajzat e We Women dhe pikërisht ky themi prezantim që unë i bëra në mënyrë shumë të fuqishme We Women në Amerikë, më bëri që të kontaktohesha me vajza të ndryshme në Amerikë. Dhe pasi u ktheva nga Amerika, vendosëm, vazhduam të kishim kontakt dhe kështu ndodhi, jo më lart se sa vjet, ne grupi i vajzave që unë kisha kontaktuar në Amerikë, na kthyen, mund të themi, vizitën dhe bërëm një takim shumë simpatik edhe me We Women, me vajza nga We Women dhe me vajzat nga grupi i asociuar në Tiranë. Pra erdhën nga Amerika në Tiranë. Ato kishin një tur Kosovë dhe Tiranë, por ishte një mendim që ja kisha shtirë në mendje që kur isha unë në Amerikë.